Abonent të dashur të Art Motion, mirëdita dhe mirë se po takohemi së bashku me gjysmë finalin e dytë të Kupës së Kosovës të kategoria e Ligës së Parë të Meshkujt. Jemi me pamje nga palestra Sezai Surroi në Prizren, aty ku është mbajtur apo po mbahet Final Eight i Kupës së Kosovës. Kujtojmë që finalisti i parë është përcaktuar tashmë dhe është Proton Cable Prizreni, që fillimisht në çerek finale mposhti Gjakovën 108-48 dhe së fundmi mposhti edhe Istogun 92-74, për të parë sa do të jetë Drita apo Borea ajo që do i bashkangjitet skuadrës së Proton Cable Prizreni në finale e Dritës, e cila do startoj me Walker, Ibishi, Rexhepi, Istrefi dhe Aliaj, kurse ajo e Boreas, cila do nis me Bojkun, Rubin Shalën, Bujar Çeko, Adnan Çorovic dhe Lindi Kasapollin. Do të jetë kjo pesja e parë, ishte pjesë e Superligës me Sigal Prishtinën. Istrefi që fiton jump-ballën e luan me Aliaj. Shpejt e skuadrës së Dritës. Adhurim Aliaj provon të shkojë vetë, përdor tabelën për të shënuar Aliaj. Çeku, ja pasimi është pikërisht për Çekun. Çeku, një gjuajtje e vështirë, përdor tabelën për të shënuar. Bojku, ja tashmë provon Çeku për tre, shënon. Starti mirë i skuadrës së Boreas. Aliaj provon sulmoj, shërben te Bardhi, i cili provon nga anash për të barazuar në 5. Bardhi Strefi. Kasapolli, ja një top i vjedhur nga Aliaj. Aliaj nga vërsia shënon, gjithnjë. Pasimi për Libushan që nga anash provon për tre, shënon Libusha. E cituar Hasanaj, ja Walker. Dalet me njerë për tre, shënon Walker. 21-15. Në zbritje e mirë e skuadrës së Dritës. A një pasim perfekt për Ibishin, në aksion i mrekullueshëm i Dritës. Bojko gjithnjë drejtuar pranë tij, pasimi nuk shkon, një top i vjedhur nga Bardhi Strefi, të shkoj ta përplas vetë Bardhi Strefi! 27-15. Time out do marrë tashmë skuadra Boreas. 12 përpara Drita, një paraqitje shumë e mirë në çerekun e parë nga Ibishi dhe Istrefi, që janë lojtarë më të dalluar te skuadra gjilanase. Një pauzë e shkurtër për të kthyer prapë. Ibishi. Walker, i pamarkuar për tre, shënon Walker. 30. Shënon një depërtim. Walker. Sweet spot për tre dhe kjo shkon brenda për Walker. Hasanaj provon të sulmoj, Hasanaj ndalet për tre, Hasanaj shënon. Adhurim Aliaj provon të sulmoj vetë, Adhurim Aliaj për Pecin që provon për tre, nga ana shënon Peci. Dritës se një 20 pikë ishte më e larta. A pasimi për Pecin, Peci provon me njerë për tre, shënon Peci. Edhe dënon Limani. Provon të luaj me Shalën, e top i vjedhur nga Peci, 4 kundër 1 kundër zbritja Dritës. Pasimi për Donat Rexhepi nga vërsia që shënon për ta çuar prapë me 20 epërsinë. Prapa. Shala provon me njerë për tre, shënon Shala. Walker. Tashmë Rexhepi për tre. Shënon Donat Rexhepi. Është shkurtër, Peci me rebound tjetër në sulm skuadra Dritës, Rexhepi për Istrefin. Bardhi nga anash provon për tre, shënon Bardhi Istrefi. Pika 10. Ka edhe 6 rebound e Bardhi Istrefi. As për të Peci qëndron përpara Drita, Walker në ballore, treshja kjo shkon brenda. 60-34. Edhe pasim për Kasapollin, Kasapolli për mrekullitë e Çorovic. Kështu do mbyllet 60-36, një dominim i Dritës në pjesën e parë. Pasimi për Çorovic nga anash, provon për tre, Çorovic shënon. Pasimi për Çekun. Ja, një top tjetër i vjedhur nga Walker, Aliaj në tranzicion, Aliaj, pikë të lehtë edhe për te. Ja, një treshe e Çekut, shënon Çeku. Pasimi për Ibishin, Ibishi për Walker, që provon me një treshën, Walker. 20. A pasimi në thellësi për Mazrekaj, nga afërsia shënon, tjetër asist i Hasanaj, ndërzbritje, Durguti, rriqet prapa. A qarkullimi mirë i topit, një treshe e Kastratit. Durguti ndalet për tre, nga kjo distancë shënon Durguti. Ska Peci, topi del me fat për Mazrekaj, në fund arrin ta vjedh. Jakupi që provon të shkoj vetë, Jakupi lëviz perfekt, Jakupi shënon edhe jap. Ani depërtim. Drejtim, e lëvizje shumë e mirë e Mazrekaj, që më në Treshe tjetër nga Peci. Nga Peci për tjetër treshe, edhe kjo shkon brenda nga Elliot Peci. Gjuajtje e vështirë Mazrekaj. Formale minutat e mbetura. Nga Zeneli. Shkon vetë me të majtën Zeneli shënon. Pasim i bukur për Zenelin. Peci arrin t'ia rrëmbej topin ja Zeneli. Të shkon ta përplas topin në gashi jo. Zuberi. Shkon depërtimin e Zuberit. Sakt. Kështu të mbyllet 116-59, një paraqitje e mrekullueshme dhe e Dritës sidomos në pjesën e dytë dhe të tashmë kemi mësuar edhe finalistët e kupës së Ligës së parë, ku do të jetë Proto Cable Prizreni dhe Drita.